الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا أدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله جل جلاله ذا فتن بريتي فلندهم كركويم برشندية السلامة ببيان صلى الله عليه وسلم i dërgojmë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata rrugën e të cilët sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit e pasojnë. Allahu xhalle xjalaluhu na bën prej tyre. Ë dersi non me radh në lidhje me rjet rrëfimin dhe jet përshkrimin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Në dersin e kaluar kemi folur shkurtimisht sa i përket e periudhës ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e filloi davetin fshehtas, periudhë që ka zgjatur 3 vite. Pas kësaj periudhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u urdhërua që të thras apo ta përhap davetin hap tazi. Duke urdhëruar Allahu xhallal xjalaluhu me ajetin kuranor wa anzir ashiratak al aqrabin. Dhe thirri çortoi farefisin tën të afërt. Pra ata transmeton Ibn Abbas radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dolin në kodrën Safa, dhe i thirri të gjitha familjet të cilat i takonin fisit korejsh, me emra, ja bëni Fëhr, ja bëni Adi, ja bëni fulan, ja bëni fulan, dhe u të buan rëth pejgamberit sallallahu aleyhu e sellem. Në mesin e tyre ishte edhe Bulehebi, i cili ash, ishte aqaj pejgamberit sallallahu aleyhu e sellem. Dhe ju drejtua Rasullullahi sallallahu aleyhu e sellem duke ju thonë, si kur t'ju para e lajmëroja për një ushtri e cila është mbrapa kësaj kodre, apo mbrapa kësaj lugine, e cila është ban gati t'ju sëlmoj juve, a do të me këshit besuar mua, ata i thanë po, nuk kena ndëgjuë për e te ndë një herë ndë një vetëm se e ke të vërtetën. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, atëherë unë ju qërtoj dhe ju të rhek vrejtjen nga një dënim i dhemshëm nga anë Allahu të subhana wa ta'ala. Me një aspekt pejgamberi i gamberi sallallahu alai sallam, ju prezentoj shpallin për cilin ishte uruan nga anë Allahu gjelle gjelalu Dhe ata kuptuan fjallën dhe qëllimin dhe motivin e për i gamberi sallallahu alai sallam. E pastaj e bulehebi ishte i pari i cili e ragoj dhe kundështoj dhe e malkoj për sallallahu alaihi wa sallam, tha a për këtë në këthirur ti në këtë vend, e pastaj zbritja jeti kuranor ku Allahu gjelle gjelalu hu e malkoj e bulehebin dhe këm malkem do të ledzohet dhe rin e në gjukimit ku Allahu gjelle gjelalu tha të bet jeda e bi lehebin u të malkuara të shkatruara qofshin duart e bu e bulehebit ma agnan hu malu hu ma keseb i cil nuk i ka bërë dobi pasurija tina mali ti dhe ajo qka ka fituar E pas kësaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këto ajete të cilat ju në zbritën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kurse më njëra tjetër ka ardhur që pejgamberi alaihi salam e thirrri sicilin familje familje derisa dhe u drejtua i tha ja Fatime bintu Muhammed o i Fatimia e bija Muhammedit shpëto vetën tënde dhe me thonë besa këthejo Allahu Gjelle Gjelaluhu nga se unë nuk posedoj asë gjënët e ka Allahu Gjelle Gjelaluhu për ty nuk ka mundësi që në të shpëtoj vetëm se ti e bija ime apo vetëm se ti je fulani dhe halani haxha apo ja fërmi im andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua me thirrje të sinqertë e pastaj zbritën ajete të Kuranit që Allahu xhallal xjalaluhu në një aspekt e urdhroi Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam që thirrjen e tij ta paraqet habtazi për gjithë njerëzimin thot Allahu xhallal xjalaluhu tabaarakalladhi nazzala alfurqana ala abdihi li yakuna nadhira i madhruar i lavdruar është Allahu xhelle xhelaluhu i cili furkanin, Quranin, e zbriti furqanin kuranin mbi robën e tij do të thonë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i cili është çortues për krijt njerëzimin andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber i gjithë njerëzimit nuk është pejgamber vetëm i arabëve nuk është pejgamber vetëm një fisit apo një popullit apo vetëm për një kohë apo për yull Pe nga mbenin sallallahu alaihi sallam, Allahu e dërgoj, qërtuës, përgëzuës, derin ditën e gjykimit për gjithë njerëzimin. Pas ta e tjera që Allahu gjëllë gjëllalu i tha, wa ma arsalnake illa rahmeten lil alemin, dhe nuk të kemi dërguar tyve vetëm se më shirë për njerëzimin, Wa ma illa kafeten lin dhe nuk të kemi dërguar tyve vetëm se për gjithë njërzimin, bëshiran wa nëthira, bëshiran wa nadhira për gëzues dhe qërtues wa lakinna këtër në nasi la ja alemun mirë po shumica njerëzve këta nuk e besojnë Pastaj taj Allahu Gjelle Gjelalu gjithashtu e urnoj me ajetin kuranor fës da' bima tu umar wa aari dani lë mushrikin dhe prediko atër të cilën ti je e urdruar për të dhe kundërshtoj dhe largohu i dhujtarve mushrikve Andaj kjo është paraqitja e parë publike pejgamberit, e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me thirrjen e tij haptazi. E s'ka dyshim se pas kësaj thirrje, pas kësaj paraqitje, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të pallafaqohej me kundërshtime dhe me sulme të ndryshme. E prej kundërshtimeve të para dhe kryesore çka e kishin populli i Mekës, kryesisht fisi Quraysh, e të cilët i takonin edhe paria kryesore zot trind e Mekës këtij fisi, ishin se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thirrin e tauhid. E kjo ishte ajo gjëra që më shumë ti pengonte ata. Edhe mu për këtë Allahu xhallal xhelalu i ka dërguar pejgamberët. Nga sa ata i dhronin adhuronin idhujt, ata i shndronin ata. Idhujt dhe i çmonin ata. Andaj Allahu xhallal xhelalu e dërgoi mu për këtë. Që Allahu xhallal xhelalu ti largoj njerëzit nga adhurimi i idhujve në adhurimin e vetëm të Allahu xhallal xhelalu. Andaj edhe pse mushrikët e Mekës, besonin në ekzistencën e Zotit. Ata e dinin se ekziston një, Zot në qiell. Mirë po ata po me gjithë e adhuronin Zotra të tjerë dhe i bënin shirk Allahu xhalla xhelalu. Andaj thirrja e pejgamberëve, jo vetëm e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, po thirrja e gjithë pejgamberëve ka qenë që me i thirr njerëzit me adhuru Allahun xhalla xhelaluhu. Pra ata thotë Allahu, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allaha wa yajtanibu at-taghut." Më të vërtet ne kemi dërgu të gjdo popull, të gjdo umet pe e cila thirje tyre ka qenë, adhurone Allahun dhe largoni adhurimi të tagutit dhe idhojve, apo adhurimi të dikuj tjetër përveç Allahut. Kjo ishte thirja e gjithë pe i gamarve. Edhepse, thashë se mushriket besonin se egzistencën e Zotit, ata besonin në të uhidin në rububije, mirë po qëlimi i ardhës pe i gamarit sëllallahu ishte që ti thras njerëzit në adhurimin Allahut dhe largimin nga shirku. Edhe kjo është problematika që ndoshta edhe sot shpesh herë e gjejmë mesin në shoqërisë, që shumë njerëz kur të flet për Zotin, kur të flet për adhurimin Allahut xhallal xhelaluhu, ai thotë se unë edhe unë besoj Zotin. Mirë po, ai është ndron diku tjetër. Ai lutet diku tjetër ndoshta. Ai adhuron diku tjetër. Andaj formula gjëja për cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka ardhur më tregu njerëzve eksistencën e Zotit nga se në natyrën e njeriu i cili lind në ka krijuar Allahu xhelle xhelalu është se ai beson ekzistencën e Zotit. Trallin ata të cilët janë ateistë dhe nuk besojnë ekzistencën e Zotit. Andaj shumica e njerëzve popujve besojnë ekzistencën e Zotit. Mi po kush problematika e tyre? Se ta bash me Zotin adhurojnë edhe diktë tjetër përveç Allahut. Andaj kjo është edhe problematika kryesore e mushrikëve të Mekës. Andaj thash, Allahu xhelle xhelalu wa dërgoi Muhamedit alayhis salam edhe gjithë pejgamberët para tij për të ti thirrur njerëzët në adhurimin Allahu Allahut xhelle xhelalu. Nga se nuk mjafton të jesh besimtar, vetëm të besosh se Allahu ekziston. Nuk mjafton të jesh besimtar që vetëm të besosh se Allahu xhelle xhelalu ka krijuar këtë gjësi. Mirpo Allahu xhelle xhelalu ka kërkuar prej neve që përveç se të besojmë ekzistencën e tij dhe ai është krijuesi çdo gjëje, Allahu ka kërkuar prej neve që na adhurojmë atë ti në nështrohemi urdhave të ti, dhe ti në nështrohemi dhe të pasojmë shpallin dhe pejgamerve. Për ata, Allahu Gjelle Gjelaluhu, kur ka folë për mushtrekit, ka thanë, wala inë se elë men khala ka sëmavati wal ardhë, le heku Allah. Kur i pyta ta, kush i ka kërujt qejtë dhe token, edhe ata thojnë Allahun. Mirë po, ata adoronin me Allahun edhe dike tjetër. Kjo është problematika kryesore, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thirrri në tauhid, në adhrimin e Allahut xhallal xhalalu te vetëm dhe largimin nga idhujt dhe nga adhurimi i idhujve. Për ata edhe kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pyste ata, cilë është se bejpi, cilë është shkaku, ata për të arsutuar të Allahu, që ka thonin, e ka përshu Allahu gjellë gjellë fjallën e tyne, o ledhine të të khadu mindu njëhi ata të cilët e kanë marë përveç Allahut e dhe zotna, në adhrem, shakan thonë, Ma na abuduhum illa ili u karribuna ila Allahi zulfa. Na nuk je adhurojmë ata. Na nuk je adhurojmë i dhujt, vetëm se i këna marë si shkak që të na afrojnë të kallahu gjëllë e gjëllalu. Et një të ndyshim të cilën e kanë posë më shrikt, sa të kanë plët grupet e devijuara, vijuara. Që kur i thush pëse pëjlu të shvorit, pëse pëjlu të shfilën e vlijas, sa të nuk për adhurojtë, mirë po për e marë ndërmjecë meje dhe Allahutë. Pikërisht këtë problematikë kanë pas mushrikët. Pikërisht për, për këtë ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Andaj s'bon nuk bashkohen fjala la ilaha illallah me adhurimin e idheve. Edhe kjo është dyshimi që ata e kishin domthonë mushrikët, edhe ishte problematika më e madhe që e kishin me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Gjëja tjetër të cilën e kundërshtuan pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe që ishte problematika kryesore tyre, ishte se ata e muhanin rinjallin, e muhanin takimin me Allahun xhelle xhelalu në ditën e gjykimit. E për cilën Allahu xhelle xhelalu ka zbrit ajete dhe ajete. Ose mund të themi se shumica e ajeteve të cilat kanë zbritur gjatë periudhës më kase është trajtimi i çështjes së tauhidit, një edhe besimi në ditën e gjykimit dhe ringjalljen, gjë të cilën e mohonin mushrikët edhe ishte problematika kryesore e tyre. Për ata thot Allahu xhelle xhelalu wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wama nahnu bimab'uthin. Ata thanë se Vetëm kjo jetë ekziston, vetëm jeta e kësaj dunjas, dhe ne nuk do të ringjallemi. Pastaj, gjithashtu ata than sikur se Allahu xhelle xjelal u ka pa shuh, وقالوا ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا الا الدهر. Dhe than ata se vetëm kjo jetë e kësaj bote ekziston. Do të vdesemi apo jetojmë dhe vdesemi dhe nuk na shkatron neve vetëm se koha ne bëjmë hi e pluhër dhe shkatrojmi dhe ma nuk do të rinjallëmi. Kështu ishte besimi i mushrikve. Edhe kështu është besimi i shumë njerëzve fatë këtësisht që kur t'ju full për ditën e gjykimit të a ka ardhë dikush për e asaj dunjanës me nga të regu. Logarit këtë pytje kanë pra ta, Gjellalu, ka e kanë bëha dhe mushrikët. Për ata Allah o gjëllë e gjëllalu e ka damontu në shumë a jetët kuranit këtë problematikë. Edhe nga ka të regu sa Allah o gjëllë e gjëllalu kanë gjallë popoj, kanë gjallë njerëz. Me gjitha ta, nuk kanë besu njerëzit logarit prej kohës së mushrikve, që një mje e peshqit vjetë, si kur Allahu Gjelle Gjelalu, si cilë që ta bënd të kitë pytje, me rinjallë ka njeri, si argument. Si argument, a do të thësë, se kujna duhet mi thonë, prejtë që ta shtë arrenjallë të një njëri dhe të kalëzaj, me të rëfyja i për akheretina? Allahu Gjelle Gjelalu ka në kam jaftu me argument fjallet të ti të cilat i ka zbrit kuran, të cilat janë argument për njerëzit dhe inditin e qkimit. E ato të cilat problematika cilat i shohimi, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është ballafaqur me mushriket, një të problematika i kemi edhe sot me njerëzit. Të gjitha problematikat, një të pyetje i bën edhe sot Në Domethënë vetëm kanë ndryshuar gjeneratat, sepse historia, problematika, dyshimet nuk kanë ndryshuar. Një të pyetje të cilat sot i bën kohën moderne, kanë pyetë më ti mushrikët në kohën e Mekës e që Allahu ka përgjigjë në Kur'an. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Për ata transmeton Mujahidi në tefsir se ka ardhur Ubay ibn Khalaf tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë dhe ka pas një asht një në kafshës te i cili ka qen thërmia e bluar edhe ka hedhë në qilë para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ka thonë, a pasi që të bëhemi kështu edhe të na marr era a do të rinjallmi prapë do të të kthejmë tek Allahu xhelle xhelaluhu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thon, po Allahu xhelle do të vdes tyje do të bëj që të vdesësh e pastaj Allahu xhelle xhelalu do të ngjall e pastaj Allahu xhelle xhelalu do të futë në zjarrin e xhehenamit. Problematika tjetër e tretë e më kryesore që e kishin ata me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ishte se si ka mundsi një njeri të jetë pejgamber. Edhe shpesh herë e pyetin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam pse Allahu xhelle xhelalu nuk ka dërguar një melaçe. Pse Allah të ka dërgu ty, ose pse s'ka dërgu Allah u gjellë një, një njeri cili ka ma autoritet ma shumë se sa ti, në mesin e popujve. Dhe më tha, kishin problematik edhe me personalitetin e vetë për nga merit sallallahu alai sallam. Andaj, kitë problematik, apo këto dyshime i gjajmë dhe sot në shëshri, kur do, nuk do me besu, kur do, nuk do me arë me ty në gjami, kur do nuk me mos fa, me, me falë në amazin, thëtë pëse hoqë mu falë në arabisht, pëse mos mu falë shqip. Aja dhe shqip mi abon nuk vjen mu falë. Më, fal. më vërtet, mirë po është dyshimi ose ajo pyetja për marrësu vetën e tij. E kupton? Edhe kjo ishte një një ashtu dyshimi që e gjanin apo ato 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 pyetjet që ja bonin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu problematik tjetër që e kishin me Rasullullah sallallahu alajhi wasallam. Kto janë gjatë kryesore që po i përmendi. Ishte edhe çështja e Kur'anit. Nga se Allahu xhallal Gjell e ka zbrit Kur'anin, Kur'an me të cilën Allahu ka fol me të dhe Allahu xhallal Gjell i ka sfidu poetët e ka sfidu po të cilët ka qenë shumë një johën poezia në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem. Sa që shpesherë kër Allahu ka zbrita jetë dhe ju ka folë pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem, atë që ju ka dokë e ranë mënyra se si ka folë Allahu gjëllë gjëllalu në Kur'an, sa shka pasë për i tyre që se kanë kuptu shabha pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem për mes fjallës Allahotë. E Allahu Gjelle Gjelalu e ka dërgu këtë Kur'an nga se poetët në mesin e rabve jenë krenu me poezit e tyre, edhe me stilin e lartë poezis. Andaj Allahu Gjelle Gjelalu i ka sfidu. E për ata, shka me gjithë vejgis këtu, qëfar problematike, pse Allahu nuk e ka zbrit Kur'anin për një herë? Pse nuk e ka zbrit për një ditë, po etapa, etapa, pjesë, pjesë. Kjo ka qenë i dyshimi tjetër që e kanë pas mushriket, kërën bëllafachu me pejgamberin sallallahu alihësallem. Andaj, me fillimin e thirrjes haptas pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe sahabet ata të cilët e pranuan islamin prej të parëve të tyre pa dyshim se erdi koha e ballafaqimit dhe koha e sprovës. Këto fillojnë sprovat për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam edhe për shokët e tij. Na e se sprova është suneti i Allahut xhallal xjalalun tok. Ës ligj hyjnor, të cilin Allahu xhallal xjalalu e ka bën për të gjithë njerëzit, për të gjithë ummetit. Për ata thot Allahu xhallal xjalaluhu, Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Me të vërtetë na e kemi krijuar këtë tokë dhe e kemi bërë të bukur, e kemi zbukuruar atë që t'ju sprovojmë ata se cili prej tyre është më vepër mirë. Ti njerëzit se cili është më vepër mirë. Pra ata thotë Allah xhela xhela gjithashtu suratul mulk alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Me Allahu, Gjell të vërtetë Allahu xhallahu xhallahu është ai i cili ka kriju jetën dhe vdekjen, që t'ju sprovoj juve se cili është më vepër mirë. Edhe ai është qëllimi se Allahu xhallahu Gjell xhallahu i ka nxjerrë njerëzin tokë, që ti sprovoj ata se cili është më vepër mirë. Cili është ai i cili e pason Allahun edhe të dërguar në ti dhe cili është ai i cili refuzon udhat Allahu xhallahu xhallahu. Andaj sprova është lidhur ngushtë me mëkëmbjen. Për ata s'ka mundësi, kanë thonë dietarët, që me ardhë, me pas me këmbje në tokë, me qenë dikushin në tokë, e që pas taj sahabët, pas 13 viteve të, të, të cilat u sprovuan në reshtë, Allahu Gjellë Gjellalu ju dha me këmbje. Ska mundësi me ardhë deri e me këmbja, deri e forcimi, vetëm se pas provës, vetëm se pas testimit. Që Allahu Gjellë Gjellalu ti nëzirë se kush është a sinqerti dhe kush është a i cili, nuk është i sinqert. Për ata, kër është pyt, imam Shafiju, rahmetullahi alihi, e mba në mend kjesën është me të vërtetë e rëndësishme, është regull, sikur se regull e ka përmen imam Shafiu, e cila vlen për neve edhe për gjithë ata dhe i në ditë një gjimit, për njerëzit. Kur është pjut imam Shafiu, rahmetullahi ali, se cila është më e mirë për njerë unë, që Allahu gjellë gjellalu t'jep me këmbje, apo të sëpravohet. A është më mirë, Allahu mi dhonë për njëherë njerë të me këmbje në tokë, besimtarit, apo të sëpravohet. Ka thonë imam, Malik, imam Shafiu, s'ka mundësi që Allahu Gjelle Gjelalu t'i jep me këm bje dikujt vetëm pasi që Allahu Gjelle Gjelalu t'as provajate, t'a provajate, t'a futë në test. Për ata, ka thonë pas ta imam Shefiu, Allahu Gjelle Gjelalu e ka s'provu Nuhin a.s. 950 vite i ka thirë njerëzit një islam. Edhe e kanë shahin talë me to, edhe shumë pak për njerëzit ju kanë përgjigjë. Pastaj ka përmend ka thon Ibrahimi i dhe i dini sprova të cilët i ka pas Ibrahimi i Pastaj ka thon Musa alayhis Isa alayhis salam, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, salavatullahi alaihim ejmain, thot e kur ata baten sabër, durim, u sprovuan dhe baten sabër, Allahu xhelle xhelaluhu ju dha me këmbë atyre. Edhe i ka përmend pesë pejgamber të cilët janë ululaz, me të zgjedhurit. Megjithatë Allahu i ka sprovu, i ka fut në test. E pastaj Allahu pas sprovës si ju ka dhënë me këmbë. Andaj kjo është rregull, edhe sot e kësaj dite. Se Allahu xhallal Gjell xhelalu nuk i jep dikujt fitore, nuk i jep dikujt liri që shpesh herë kërkohet për i popujve, vetëm se pasi që Allahu xhallal Gjell xhelalu ti sprovoj ata. Andaj s'ka mundësi të vihet edhe të fitori edhe sot e kësaj dite. E umatit islam për pa u sprovu, për pa u testu, për, për, për pa i dallu xhallal Gjell xhelalu se cili është i sinqert, edhe cili nuk është i sinqert. Andaj thotë Imam Shafiu pastaj në vazhdim mos mendon as kush se Allahu xhelle xhelaluhu e shpeton atë apo jep me këmbje pa e sprovu atë. Nga se edhe esenca apo urtësia që Allahu xhelle xhelaluhu ka bërë sprovën është se Allahu xhelle xhelaluhu me i nda safat. Se kush është i sinqert, kush janë besimtarë të vërtetë dhe kush janë të vërtetit. Për ata Allahu xhelle xhelaluhu thot surën Ankebut, a hasiba nasu an yutraku an yakulu amanna amanna wa hum la yuftanun a mendua njerzit se ata do te lihen duke thënë se ne kemi besuar dhe ata mos provohen s'ka mundsi per ata Allahu xhelle xhelaluhu don me nda safat don me nxjerr njerzit te sinqert dhe jo te sinqert pastaj njer pra arsyeve apo apo ja, mundam e than prej prej urtësive të sprovës se Allahu xhallal xjalaluhu dëshi që këtë gjenerat ta të bëj tërbije, ta të edukoj. Pra ta tham edhe kemi përmend se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam bashkë me sahabët e tij bën durim 13 vite në Mekë. U bën ballë të gjitha atyre sprovave të cilat do të përmendemi në pika të shkurtë ndoshta disa prej sprovave të cilat janë sprovuar sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me maltretime, sharje, mundime të ndryshme vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me zgjedhje pejgamber dhe njerëzimit e pas këtyre provave të cilat Allahu xhallal xjalalu plot 13 vite i bëni i tërbija ata e ndërtuan shtetin islam në Medinë e ndërtuan shtetin islam në Medinë këtë kala fortë të umetit e që pas kësaj Allahu xhallal xjalalu i dha me këmbë dhe shpërndan islamin në katërën e botës Pastaj prej urtësive Allahu xhelle xhelal do mi shfaq atë që ka në zemrat e njerëzve. Sprova e nxjerr njerin real edhe sheh se kush ka qen ai i cili ndoshta është falë në saf me tyje. A ka qen i sinqert apo jo? Për ata ka thonë, e ka përmend se it kutbi në tefsirin e tij se ka thonë realitetin e njerit çdo Allahu xhelle xhelalu e din. Allahu e din se çka mbajnë njerëzit në zemrat e tyre. Mirë po Allahu Gjellë Gjellalu isprovon ata dhe e nxjerr e shfaq Allahu xhallal xjalalu para njerëzve çdo kë ai i cili është real apo është ai i vërtetë që thojmë ne. nëse ka mundësi se cili prej neve me pretendu diçka, mirë po pas provës apo në sprov shihet se kush është i sinqert edhe kush nuk është i sinqert. Gjithashtu Allahu xhallal xjalalu me sprova i përgatiti këtë gjenerat që ta bartin amanetin e Allahu Gjelle Gjelalu, shpallin Kur'anin, edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pastaj gjithashtu sprova apo me sprovën Allahu xhallal Gjell xhelal, cilën i sprovoi sahabët, deshi që Allahu t'i ngrit në shkallat e larta dhe t'i pastroi prej gjunave. E s'ka dyshim se njerëzit më të sprovuar ishin pejgamberët e Allahut, që Allahu xhallal Gjell xhelal u sprovoi që ata t'i ngrihen në gradën e xhenetit kurse sprova për besimtarin, përveç si u shngritën e grada, është gjithashtu pastrim për gjunaheve, sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se nuk e godet një besimtar një rob, ndonjë fatkeçi, ndonjë dhimbje, ndonjë merzi, ndonjë lodhje, qoftë ka tha edhe një therë, e cila e therr këmbën e tij, vetëm se Allahu xhelle xjelalu me të e ngrit një shkallë dhe me të Allahu xhelle xjelaluh ia fshin një gjuna. Për ata kanë thënë dietart se ka prej robve Allahu xhallahu xhelalu i ngrit ditën e gjykimit në, në, në shkalla të larta. Jo në saj të veprave të tyre, ndoshta ata nuk kanë bën vepra shumë mdhaja, të mëdha, që Allahu i ngrit në ato grada, mirë po, thot Allahu xhallahu xhelalu i ngrit në ato grada për shkak të provave të cilat i ka sprovu dhe ata kanë kaluar për to, Allahu i ka ngrit në saj të provave të tyre, Allahu i ngrit dhe i pastron prej gjunohave të tyre. Pastaj Thash fillon ballafaqimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me mushriket dhe këtu fillojnë metodat e ndryshme të mushrikve që ta kundështojnë dhe ta luftojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E para metod apo e bëra e para gjë që ata munduan përmes mesaj me luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishte që përpjekja e kurreshve me largu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nga personi i cili ishte krah i fuqishëm i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E ai ishte Abu Talibi, aja i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ishte prej zotërive të Mekës dhe prej zotërive të Qurayshëve. Dhe dihet se shkuan Abu Jahli, uh, Walid ibn Mughira, Ubay ibn Khalaf, e shumë prej atyre të Qurayshëve, shkuan te Abu Talibi. Dhe kërkuan e Butalibit që të ndalë për jamberit sallallahu alai sallam dhe thirin e ti. Dhe ta i thanë se djallu i vlautënd është ai cili po i shanë dhe po talët me Zotratun. Andaj, a ka mundësi që ti me ndalë atë dhe mos me folë? A pas taj pejgamberi sallallahu alai sallam pasi që e thirë e Butalibit, pejgamberi sallallahu alai sallam ju drejtua mushrikve duke i thanë. Tha, a e shihni djelin, në pikë të ditës, tha, a po e shihni djelin, a ta thanë po. A keni mundësi me e marë, thot, një shkendi prej djelit, thot, dhe më masjel mua, a ta thanë jo. Thot, as, as praqë, sa s'keni mundësi të masjel një shkendi nga djelit, thot, praqë s'ka mundësi edhe unë me elanë këta më përcim në lau, gjëllë gjëllalu hum ka obligu. Kurse është një prej thënjeve, apro prej e, pikrisht e njashme me këta, edhe pse është nuk është e vërtetë është dhaife në në sanedin e saj se i ka thonë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sikur të masillni diellin dja, të djathtën tim dhe të majtën tim e hënën un nuk kam më la ato për cilën Allahu xhelle xhelaluhu më ka urdhnu dhe më ka obligu e pastaj e botalibi kur e pa qendrimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ju tha se më të vërtet nuk ka gënyer asnjëherë djali vllajtim dhe esni rrugës tuaj për kajni ardh. Me një aspekt e Butalibi i largoi ata dhe i përzuri nga ajo për cilën kishin ardhur për dhe kishin për qëllim dhe dihet se Butalibi Talibi Ajo pejgamberit pe Jambejri s.a.w. Gjatë gjithë kohës sa pe i hëmej s.a.w. Ka thirë në meke deri së kur ka vdekë e butalibi, ka qenë këra i fort i pejgamberit i Jambejri s.a.w. Në mesin e mushrikve. Sa so që Ibni ka përmenë dhe një njëjarë me butalibin në librin e ti Bidaje o Nihaje, se ka arën Walid ibn Bni Mogira, njëni prej mushrikve, dhe i ka thonë e butalibit, po tajapin një djalin më të fortë dhe më të mirin prej korejshve. Bile e ka qujit me emër, ajmarat të Bni Walid ibn Bni Mogira ka qenë, thot po tajapin djalin më të pashtim, më të fortin, më të bukrin, në po tajapin mëre edhe adaptor për djal, vetëm bina neve Muhamedin tëndë, që na ta mbysim edhe ta ta hekmi qafe. Kurse Butalibi Talib ju ka thon, si po mendoni ju? A keni a keni pak, a keni logjik? Po mendoni ju që unë t'ju marr djalin tuaj, ta ushej atë dhe të kujdesem për të. Edhe t'ju jap djalin tim dhe të ma mbytni atë? Ka thon kjo nuk ekziston. As një s'ka mundësi me bëni gjatë tjilë. Edhe kështu pastaj u larguan mushriket. Mirë po, pasi që mushriket nuk munden për mes e Butalibit, me arrit që me ndalë thirën e pejgamberit sallallahu së alai sallam, ja propozuan edhe një marveshje. Për ata, e ka përmen i bëni e bihatim fi hi, në të fësirën ti dhe imam të bëriju në gjemi u një një se edhe kjo është ndoshta bepi i zbritjes surës kulja e lkefirun, që e kanë përmen djetarët, se kanë arë të pejgamberit sallallahu së alai sallam, disa prej mushrikve, prej kokave të kurejshve, dhe i kanë thonë pejgamberit sallallahu së alai sallam po të jabë mi pasurin dhe po të bëjmë më të pasurin mesin e mekes, mesin e kurajshve. Po të martojmë me gradë dhe vajzat më të bukër në gjaje, po të martojmë që është në mesin e kurajshve që ka e, eme dhe që ka bukuri. Edhe po të jabë një qëfar të po të pasojnë aty, po shkojnë aty. të shkojnë brapa aty. Vetëm le e thirin të ndë. Veqa saj po pe bëjmë një marveshje. I thamë pe jam meri së sëllën, pe bojmë një marveshje. Një vitë pa adhurojm Latin dhe Uzza, zotrat e tyre, edhe një vit po vim pa adhurojm Allahu xhallal me ty. E pastaj Allahu xhallal xjalalu e zbrit ja Kur'anor apo surën Kafirun, që Allahu xhallal xjalalu i tha kul ya ayuha al kafirun, thuaj o ju pa besimtar. La a'budu ma ta'budun, unne nuk e adhuroj atë të cilën ju e adhuroni. La ta'budun ma a'bud, as nuk do të jam adhurues ja asaj që adhroni, po ju nuk do të adhroni ato që ka adhroj, ju e keni finduaj dhe unë e kam findimi. Dhe kështu pe i gamberi sallallalli sallem, jo në i gojat e tyne, nga sa ata kërkonin që të bënin marrëveshje, ndinin Allah o gjëllë e gjëllë, marrëveshjen të uhid, gjë të cilën nështë adhe sot, së nëjnë shumë njerëz me bon i gjotil, bashkimi i fejeve, është njëna prej, prej gjanave të cilët bashkohore në dëgjojmë ha, lëm, pilojm dispozitat. Tani një dispozitat në Islam me kem në Zot, na pak do dispozitat tona, jo tjuat edhe po bëjm paqe. Mirpo Allahu xhelle xhelaluhu na ka përgjigj me surën Kul ya al-kafirun, sikur se u ka përgjigj mushrikëve para 1400 vjetë, thuaj o ju besimtar, unë nuk e adhuroj atë të cilën ju adhuroni. Po as ju nuk jeni adhurues e asaj të cilën na adhuroj. Edhe këtë në fund Allahu xhelle i tha, ju e keni fen tuaj dhe unë e kam fen time. E pastaj pas kësaj përpjekje, pas kësaj përpjekje që ata të arrinin që Allah, pejgamberi sallallahu sallam, ta ndalonin nga thirja, e ti u munduan që ta deformojnë, ta shtrembrojnë biografin e pejgamberit sallallahu sallam në mesin e njerëzve, me propaganda. Apo? Edhe me media. Se dhe mediat kanë egzistu qysh në kohë të lashta. Mirë po forma kanë ndryshu, sot për mes kamerav, gazetave, rjetet e sociale, mirë po edhe këta u munduan për mes njerëzve të bëjnë propaganda që ta shtrembrojnë edhe ta deformojnë biografin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe për hapnin mesin e njerëzve, fjalët dhe shalet dhe tallet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Se ky është njëri i cili bën magji, ky është njeriu i cili flet me poezi, ky është një njeriu i smurë ku ta diunë. Mirë po që nga nganjëherë këto propaganda kanë bën da vetën vetën e vet. Për ata ata edhe pse u munduan me deformu biografinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për kundrazi, kjo propagandë e tyre i ka bënë që shumë prej njerëzve pranojnë islamin, sikur sa dhe sot që mediat jo besimtare mundohen që përmes propagandave të ndryshme, me rëzu dhe me hudh edhe me deformu islamin e vërtet, edhe me prezentu në mesin e njërzimit se është ekstrem, është i papranuar, është primitive ku të adione, e që shpesher këtu propaganda kanë dhanë rezultate pozitive, duke bërë që shumë njërës të ndëgjojnë për islamin. Edhe kështu kanë dodo në kohën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. E që çnjëri prej tyre ka qenë shkak që me pranoi Islamin ka qen Dimad al-Azadi radiyallahu anhu ni sahabi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili ngjajlet ka bën rukje i ka shrut smurit i ka lexu rukje edhe i ka trajtu smurit te cilat jan smur ne smundje psiqike edhe kur ka mbrin Mekke i kanë fol për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se kin se rasulullah sallallahu alaihi wasallam i pastër ishte dhe është nga kjo se është i semur dhe ka nevojë për rukje edhe ky dimadi thot ndoshta ka mundësi me ndihmë këtë njeriu Edhe afro të Pej, pejgamberi së sëllim në Mekke, në qabe, shë duke u falë në qabe, e pas ta i drejtojë dhe i thotë. Së unë kështu kështu i trajtoj njerëzit të murë. Nëse ki nevoj, a ka mundë si që dhënë aty ty trajtoj, të për deri sa në kam dëgju fjalë për ty kështu kështu kështu. E pejgamberi sëllallalli sëllim, ju ka përgjigjë me fjalën, inë në lhamdë lilla, në hamëduhu, u në stajinuhu, fë me njëhdi hila u falamu an la, la, la ilahi lëllah, wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu vetëm çit pjesë të kujt besoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ngjall. E ky Dimad ibn e, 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 e al alazadi ka thon, a ka mundsi edhe një herë më përsëri këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prap ka thon, inna alhamdulillahi nahmeduhu wa nasta'inuhu deri fund. Ka thon, a ka mundsi edhe një herë, tri herë ja ka përsërit. E pastaj ka thon vallahi un e kam taku po Kam taku serbaza, kam taku falltor, po kur kso fjal, kështu nuk kam dëgjuar thot më të vërtet këto fjalë sikur më kanë më i marr prej thellësive të detit, thot edhe më mi sill këto. E pastaj e ka pranu Islamin, ka thonë zgjat e dorën, ta ja besën se më të vërtet nuk ka të rrotë tjetër më drejt përveç veç Allahut dhe se ti i dërgoj Allahut. E pastaj pejgamberi më thonë, "Ama je besën edhe për popullin tënd që kemi thirrën Islam?" Ka thonë besën e kij. Edhe pse mushrikët u munduan me propagandu për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, thashë se mediat e tyre ishin shkak që shumë njerëz me pranuan Islamin. E prej tyre ishte edhe Dhimad ibn e, Dhimad al-Azadi dhe prej tyre ka qenë edhe Islami i Tufail ibn Amr al-Dawsi. Tufail ibn Amr al-Dawsi, i cili ka qenë prej fisit Daws, prej cilit fis ka qenë edhe Abu Huraira radhiyallahu anhu. E shë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pastaj ka bë për dua për fisin Daws që me pranuan Islamin edhe pse tufeli kur është kthy pas pranimit islamit të islamit tek fisi i ti, tij nuk e kanë prit mirë dhe e kanë e kanë kthy me tallje gjëra ndryshme e pastaj mi po si ka ndodhur islami ti se ka pranu islamin ka hyrë në Mekë ky tufeli edhe ka pas pozitë të madhe në fisin e tij edhe mushriket janë frigu që ky person mas me pranu islamin edhe kanë propagandu janë tall për pejgamberin para ti, edhe kanë thonë mos gabo me ndëgju pejgamberin alayhis salam se bën e bën dëgjove pak ai ty kam më të se herë edhe kemi pranu kemi pranu dinin e tij. Dhe çka ka bën ky tufelim ni e e tufelim Amr al-Dawsi ka fut pambuk në veshin e tij, që vetëm e vetëm mas me ndëgju fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi Ka hyrë në Mekkë në çabe ka bëu po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke u fal, e pas namazit e pejgamel, ka ndjek pejgamberin sallallahu alajhi wasallam deri në shtëpi. Ka thon po nëse ky është poetu, ne dimë dallu poezin pra ai sa që so poezi. E nëse më të vërtetë është duke thonë diçka veç poezis, ka thonë një njeri që di me dalu në dimë dallu hakën për batilit. Dhe ka pasur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e pastaj u shtul te pejgamberi më dhe e ka pyet. E pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka recituar për ajetëve të Kuranit derisa e ka pasur më të vërtetë kjo është fjala e Allahut dhe nuk është poezi prej poezive që cilët i thurin njerëzit. Dhe ka pranuar Islamin dhe u shkthyt tek fisi ti i tij për të thirrur në Islam. Kto ishin vetëm disa prej përpjekjeve që u munduan mushriket që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pasi që e filloi shpallin e tij hap tazi. E pas këtyre përpjekjeve ata filluan edhe me maltretime, edhe keq trajtime, e gjë që të cilën do të flasim në dersën e, e radhës ku lokali hadha. Astaghfirullah li wa lakum wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.